jemi me një nga themelusit e shoqatës kombëtare të ushtarakëve rezervë, Zotin Zydi Kroj. Në këtë ditë shënuar, Zoti Zydi, çfarë do t'i urojë shoqatës dhe ushtarakëve shqiptarë? Ditë shënuar për neve, kurozim me suksesi antarësimin në një shoqatë që ne dikur vendet e tyre e pozonin armike, i hitim me laps blu dhe luani me to. Ndryshoj sistemi, ndryshoj me neve, ndryshoj me ndaltetet, ja të arimi bashkarisht një mision të përbashkët, urime dhe zime pashin të gjithë. Shëndet e jetë për ju.